është vetëm 12 vjeçor. Fisi Grezda, llogaritet si një nga tenistët më të mirë për grup moshën e tij në Belgjik. Unë quhem Fisi Grezda, jam 12 vjeçor, jetoj në Bruxelles, në Belgjik. Bëj tenis pi 6 vjeçor. Kjo marrë dy turnira, dy kupa në janar. Djaloshi me preardhje nga Gjakova në mars të këti viti ka bërë hap të madhë, duke u testuar me sukses në një prej akademive më të njohura në bot. Edhe jëmë shkuar në akademi më artë të gluën mars, edhe më kanë... Kam fëtu? Po. Edhe kom shkuar në shtator në vitin akademike, me shkollë me tenis. Për të arritur sukses në sportin e tenisit, elementi i parë është funksionimi i suksesshëm i trekëndshit lojtar, prind, trajner. Fisi ka fatin e madhë që ka përkrahje maksimale nga prindrit e ti. Jemi shumë të kënaqur me të arriturat e Fisit. Tash në muajin janar i ka përfundu, domethënë, dy turnirat kryesore që kanë qenë në Federatën Flamande dhe Federatën Frankofone, ka marrë eventet e para. Në muajin mars kemi qenë ftuar në Akademinë Martoglu te trajneri Patrik Martoglu. Me kalimin e testeve është pranuar në akademi, edhe tash nga shtatori do vazhdoj me marrëmendja, po më varet edhe prej dëshirës Fisit, se dëshira e tij, domethënë, është zgjedhja e tij, nëse don të qëndron në Bruxelles apo dëshiron të shkojë në akademinë në Francë. Edhe pse jetojnë në kryeqytetin e Evropës në Bruxelles dhe kanë vizituar akademi të ndryshme anëmban kontinentit të vjetër, Vetoni dhe Fisi kanë mbetur shumë të kënaqur me kushtet për punë edhe në Kosovë. Dallim shumë të madh nuk shoh, pse se kushtet janë shumë të mira, domethënë këtu në Pej është ajo shumë i pastër, i keni fusha domethënë ndhe. Mua më kanë pëlqyer domethënë ushtrimet. Kemi faleminderit edhe për këtu që na ki kriju mundësinë, falenderojmë edhe klubin Spikes në Gjakovë që na ka më kriju domethënë mundësinë edhe Lurikun. Në muajin shtator, 12 vjeçari Fisi Grezda do t'i bashkohet akademisë së njohur Muratoglu. E të gjithë ne shpresojmë t'i realizohet ëndra e të bëhet tenist i njohur si idoli i tij. Më pëlqen më shumë Federeri, se është shumë i qetë, edhe unë do më kohën një ma si kjo më i qetë.